Nësë të kam dhe radio motor. Që të thovë? Nuk të bëjmë gjë. Ma, ka shplera që kanë lënë. Mos u shqetëso, vetëm mos u shqetëso. A ju të rëmë, se kujtu më shumë. Ua, drejmë! Ua, që po më treso kjo kamera, e ma. Rinë në hapë. Wow. Ecim, ecim. Ka shplerash. Se kanë lënë sheshin. Ka shplerash. Ecim, ecim, çuna, çuna. Let's go. Vis. Këtu. Okej, okay, pastroj pak. Mose kje... Ditë linja Elës. Jemi këtu të sheshi teatrit. Sot në dy korik, 2020. Për të lënë një shenjë në 30 vjetorin e rrëzimit të ambasadave europiane. Sot në këtë territor të ambasadës së Republikës së Tatrit, neve vim për të lënë një shenjë për të mbjellur këtu ullinj. Një ulli për teatrin, një ulli për Shqipërinë dhe një ulli për Europën. Në këtë 30 vjetar, 30 vite pasi shqiptarët për të rrëzuar diktaturën, usulën për të shpëtuar jetën dhe veten, për lirinë dhe demokracinë brenda një territori europian. Sot jemi në një gjendje, Shqipëria vazhdon, është jashtë Europës. Vazhdon është me dyert të mbyllura. Por jo ky shesh, kjo parcel këtu hyri në Europë në datë 24 mars 2020. Ky trull publik është i gjithë shqiptarëve, kudo që ndodhen, brenda kufive dhe jashtë kufive të Republikës së Shqipërisë. Kjo këtu është Republika e Pavarur. Kjo është Republika e Tatrit. Dhe ne si rojtar të godinës historike prej muajsh, rikthehemi këtu ta shohim sot në këtë gjendje të mjerueshme, atë që ishte parcela më e populluar, më e vizituar e sheshit të Tatrit. E kanë lënë në një kantier plerash, e kanë rrethuar, ndërkohë që ky është trull publik. Mirela, më të thuash dy fjalë. Jam shumë emocionuar, më fakt, është e parë që hyj këtu pas krimit që ka ndodhur dhe nuk e besoj dot, më fakt, që jam në tokën e teatrit. Sa i teatri është me ne tani, së është më këtu. E si e ka ndonë, e që fa e rritën. Ma rritën që shkatruan dy godinat historike. Shumë trisht. Por, kjo hyrë e jonë sot këtu, nuk e ti më... Po me jep shumë shpresë. Ullirin e shpresës zgjodhëm si pemë. Ullirin e qytetarit. Pemën që mbulon gjithë territorin tonë. Nga një ulli, një për Shqipërinë, një për Europën. Dhe Shqipëria këtu përfaqësohet nga teatri. Ulliri i tretë, në fakt është për ambasadën amerikane ose për amerikanët, si një nga mbështetësit më të mëdhenj të Shqipërisë në luftën për liri dhe demokraci të këtij populli, këtij kombi, prej dekadash tani më. Mësh në live vëllim këta, po bëjmë live. E kam unë! Hajde! Jemi këtu për para. Me kam unë flamurin.
Ecim. Këtu për para, këtu ke ulliri parë. Këtu ke ulliri parë për para, për para, po tjeti parë i flamurin. Pastroj vetëm hishi pak ato vëndin atyre. Jo, jo, dakord, dakord. Api ato gurët që ta ti mbështesim dhe ke ajo pedana e vetë. Jo, jo, do hapet gro, po, do hapet gro, nuk rria shua jo, se bie nga era. Visi, hajde këtu hapim gropën e flamurit. O lindit. Kedera. Kush është? Këtu dhe vesh, okej. Okay. Këtu dikur ka qenë tabela mbrota atrin, dhe angullësh kuvisi. Vërët më vërën aks. Këtu dhe bjeri aty. Në ta heqin aty. Në ta heqin aty visi. Aty do ta heqin aty. Njësësi. Urdhëro. Lidhja. Qa me ndonë ti sot që je në sheshën e teatrit? Që ka arë me babi? Kushe prishe teatrin, babi? Në Dirama. Në Dirama e prishe, këtë drejt. Ja prishe teatrin në Dirama. Qa të ti babi ku prishe teatrin? Hajde shpejt, bëjmë një foto që jetë. Bravo, Vise. Ky është flamuri i teatrit, sot është në simbolik të flamuri që u rrëzua në datë 17 maj dhe ra në rënojët e teatrit, askush nuk u kujdes që ai flamur të mblidheshe ashtu si që ta kanë. Ne nuk dim fatin ati flamuri që ishte flamuri i teatrit, ishte flamuri kombëtar ceremonial i vendosur mbi fasadën e teatrit. Dhe në humbja të ati flamuri, neve sot ngrejmë këtu, në datë 2 korrik 2020, flamurin e kombit, flamurin e teatrit, flamurin kuqezi. Në këtë tokë, e cila hyri në Europë për para nesh, ky flamur nga përfaqëson gjithë neve me shpresën për të ardhmen, për lirinë dhe demokracinë të cilën e kërkojmë tani më prej dekadash. Jemi në parkun e pishave, jemi në parkun e pishave të artistëve, në parkun memorialin e Blerë që quhet. Aty ku dikur që ndronte tabela mbrota atrin, sot është flamuri i teatrit i rivendosur në shenjë të qëndresës qytetare, të lirisë dhe demokracisë. Po, ne u mbarojmë flamurin do. Ja, ja, ja. Faleminderit ju. Hajde. Hajde një foto. Do të bëjmë. Do bëjmë një foto. A na e bëni foto? Hajde. Hajde. A na e bëni bashat sonë Lori? Kush Lori? Lori do të vinë. Nuk e di. Thirri çik Lorin. Lori. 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 Ka një foto. Just a photo. Dhe kemi një nga aktivistët tana, e cila është në shtetas amerikane, por me një gjak kuqezi, si neve. Ja, se po vjen dhe zonja, dhe. Mos u mërzit se... Këtej, po këtej, nga të dalë. Nga për para. Kemi një situatë shumë zbukur të dashur të dëtarë. Hajde. A e mblodhën? A kemi dhe pen për të mbjat pastaj? Po, pra, po, jo tani. Hajde Lori, Lori. Jesi. Lori, të hapë foto. Okej. Okay. Këtej, këtej. Këtej të lutem nga përpara. Nga përpara të lutem. Sa i bukur që është flamuri. Po. Lori, ko, Lori, Lori. Lori. Okay. Arnen, Arnen, shtu. Mos e filma, mos e filma.